Përshëndetje dhe mirë se erdhët miq të Oferta e ditës. Rishihemi përsëri së bashku në ekranin e Premium Channel, aty ku gjithmonë synojmë të sjellim më të mirën e turizmit dhe në rastin e formatit ton pikërisht paketat më të mira turistike për destinacione të mrekullueshme siç është Antalya. Dhe kjo fal bashkëpunimit dhe partneritetit të përhershëm që kemi me VAS Tour Operator, një brand leader tashmë për sa I përket turizmit dhe një brand leader në industrinë e vet. Do të vazhdojmë kështu me ofertën e ditës së sotme. Me dhe është pikërisht Aria Resort and SPA, vendi ku do duhet pushojë gjithë familja. Dhe në këtë rast, VAS Tour Operator ka menduar edhe për ata pushimet e të cilve duan që të realizohen edhe gjithë detajet e nevojshme, por me një buxhet të arsyeshëm. Pra, gjithë familja do të gjejë veten me çmime fantastike të cilat janë të afishuar në pjesën e poshtme të ekranit me të gjitha detajet, edhe çmimin e reduktuar së bashku edhe me datat e nisjes, vlefshmërinë e ofertës për sot edhe nesër dhe dy formatonat kontaktit që janë nëpërmjet një telefoni apo gjithashtu edhe duke kontaktuar agjencin tuaj të preferuar VAS Member. Aria Resort and SPA është pikërisht resorti I vendosur në zonën e Alanjas, një prej destinacioneve më të preferuara të rivjerës turke, kryesisht për ata të cilët do të nisen si një familje. Veçantia e këtij destinacioni, jo vetëm brenda resortit, por në të gjithë zonën, është pikërisht për faktin që të gjitha aktivitetet, qofshin sportive apo edhe të gjitha me karaktere të tjera, janë të gjitha të realizuara nga familja. Pra, edhe të veshjet tuaj së bashku me ju mund të shoqëroheni gjatë gjithë kohës për një ekspeditë ose një ditë ndryshe jashtë rrethimit të resortit. Por mos u habisni sepse patjetër që do t'ju tregojmë akoma edhe më shumë rreth Aria Resort. Në fakt nuk është një resort I cili është për herë të parë në ofertë e ditës. Është një ndër ato resorte me konceptin kompakt, pra jo shumë gjigant në hapësira, por ndërkohë që ka gjithçka që ju nevojitet. Janë shumë dhoma, kryesisht me pamje nga deti në vit parë me detin që ju japin mundësin për t'u akomoduar në komfortin më të madh të mundshëm, në dhomat të cilat janë të arreduara me trendet e fundit në dizajnin modern dhe gjithashtu që nuk mungon as edhe një facilitet I nevojshëm. Por pos kësaj do të keni mundësin edhe të shijoni kulinarinë e këtij resorti. Është resorti kryesor së bashku edhe me dy restorantet a la carte, pra do të kemi një restorant internacional në konceptin buffet, I cili do t'ju jap sa si të dëshironi dhe si të dëshironi të kombinoni pjata tuaja, pra gjithçka do t'ju lihet ju në dorë dhe çdo gjë do të jetë vendosur në bufet dhe në fakt turizmi turk është I mirë njohur për sa I përket konceptit të bufes dhe formës se si mund të shiheni me sa të dëshironi, ndërkohë që keni gjithashtu edhe mundësinë për të shijuar një shije paksa më speciale në dy restorantet a la carte që ndodhen në këtë resort. Por pos kësaj do të keni edhe restorante apo zona të ushqimit dhe të pijeve në ndërmjet vakteve. Do të keni fantazit nga më të bukura të barmenëve, të cilat do të shpalosen në koktejlet, qofshin analkolik për të veshjet tuaj, por gjithashtu edhe ato alkolik për t'i dhënë akoma edhe më shumë adrenalinë mbrëmjes. Për sa I përket mbrëmjes, nuk harrojmë edhe këtë pjesë sepse do të keni performanca të shumta dhe aktivitete të ndryshme me muzikë të lehtë apo edhe me muzikë më ritmike në disco për t'u argëtuar në Aria Resort. Në fakt një resort I cili I ka të gjitha dhe padyshim nuk ishte se si të mungonte edhe spa-ja, aty ku do të keni mundësinë për të shijuar pjesën e hamamit, pra banjos turke apo masazheve të ndryshme, dhomat e saunës, dhomat e avullit, një botë e veçantë për sa I përket relaksit dhe trajtimeve të bukurisë. Edhe për ju zonjat, të cilat menjëherë sapo të niseni për në Aria Resort nuk do të keni mundësinë për të kujdesur për veten, për e them fjalën për trajtimet e manikyrit, pedikyrit apo edhe trajtimet të shumta, do të jetë edhe një salon brenda këtij resorti për të marrë të gjitha shërbimet që kërkoni. Gjithçka do të ofrohet atje, do të ndiqet në materialin pasues dhe më pas do të rikthehemi përsëri së bashku në studio për të rikujtuar detajet e ofertës. Ka arsye të panumërta për të vizituar Rivjerën Turke. Pamje që të lënë pa frym, resorte majepsëse, arkitekturë gjeniale, njerëz të lumtur, diell, det, pije dhe ushqim pa limit. Perëndimi I diellit është gjithmonë një moment magjik, e veçanërisht në sekondat ku drita zhduket dhe ngjyrat e qiellit kthehen në mirat tone në ngjyrën lejla dhe të kuqe. Me këtë dhurat nga natyra, e cila rrezaton aq shumë qetësi, paqe dhe romanc, zemrat tuaja do të fillojnë të rrahin më shpejt, ndërsa ne kemi zgjedhur sot t'ju prezantojmë me Aria Resort and SPA.
Aria Resort and SPA është një nga perlat e Rivierës Turke, ndodhet buzdetit të Alanjas dhe ofron përpushuesit një atmosferë unike mikpritse, kënaqësi, argëtim dhe shërbim cilësor. Dhomat në Aria Resort janë komode, me hapësirë të bollshme dhe të mobiluara me shije moderne. Ju mund të zgjidhni mes një larmishmërie dhomash standarde, familjare apo suitave me pamje nga mali apo nga deti. Luksi një akomodimi me 5 yje do ju relaksoj dhe do ju dhuroj kujtime të paharrueshme. Gjatë pushimeve tuaja në Aria Resort and Spa, ju do të keni mundësi të shijoni recetat më speciale të kuzhinës tradicionale turke dhe internacionale. Tre vaktet kryesore ofrohen në restorantin kryesor të resortit, i cili ofron shumë llojshmëri gatimesh, shoqëruar me shërbim cilësor all inclusive. Gjatë ditës, ju mund të shijoni gjithashtu pije dhe mbëlsira pa limit në ambientet e Venezia Cafe, apo në barin pranë pishinës. Ndërsa për adhuruesit e kuzhinës otomane, Istanbul a la carte restaurant është gati t'ju mirëpres me një arkitekturë moderne, mes palmave dhe brekut të detit. Mbajgjepsuni nga pamja spektakolare e perëndimit të diellit mbi det dhe muzikës live. Aktivitetet për fëmijë dhe të rritur do të shoqërojnë gjithashtu çdo ditë të pushimeve tuaja. Në Aria Resort and Spa, fëmijët tuaj do të kenë mundësi të luajnë dhe të argëtohen me mini klubin e hotelit, ndërsa ju mund të shfrenoni adrenalinën me sportet e ndryshme ujore, beach volley apo aquaparkun e hotelit. Ndërsa kërkoni disa momente qetësie, mund të drejtoheni në qendrën spa të Aria Resort, ku shërbimet janë të cilësisë më të lartë. Aty do të gjeni çdo trajtim unik që trupi, mendja dhe shpirti të marrin bekimin që meritojnë. Pushoni në Aria Resort and Spa. Jepini vetes dhe familjes tuaj relaksin që kaq shumë e keni pritur. Kështu pas materialit që ndoqëm, është pikërisht momenti për të rikujtuar detajet e ofertës, të cilët janë të afishuar në pjesën e poshtme të ekranit për nisjen e datën 28 maj. Nga Tirana drejt Antalias, kjo ofertë është e vlefshme sot dhe nesër, ndaj duhet telefononi në numrin e afishuar në pjesën e poshtme të ekranit 0679 70 13 13 1, apo gjithashtu dhe duke kontaktuar me agjencinë tuaj të preferuar VAS Member. Kjo ishte oferta e ditës, së bashku do të rishihemi përsëri në oferta të tjera me të tjerë resort, po kaq fantastik.